Hello njera, si që shikoni, nuk jam në pamjen time më të mirë, jam e grip edhe nuk jam fare në mood edhe në energjinë e duhur për të bërë vlog, po mirë pra, unë do bëj vlog për ju, tani do vete deri në supermarket të blinë një gjë edhe hajni me mua. Tani do vete në supermarket të blinë një budalli, si që thash, outfiti për në supermarket është kjo bluza e thjeshtë, janë këto jeansat e gjera, syzat edhe gati për t'ikur në supermarket. Gati për të ikur në tek oraloj, edhe pse jam e sëmur. Do vemi, Gabrieli e kërkoj, edhe më shumë për videon. Edhe që këshu, gati për të ikur. Ja pra ku jemi ullur këtu në një bar. Edhe këtu diçka po bëhet, një koncert, nuk e di çfarë po bëhet. Por ne isi ne jemi ullur këtu. Nuk e keni ide se sa keq shëndijem. Ne isi t'ju shpjegoj, jam një ditë pas mbylljes së vlogut që pat, vlogun e kaluar. Dhe ju thash jam pak me hund, po sot u bëra më keq. Nuk e di s'kam fare mund të bëj asgjë, s'jam fare në motivim të bëj asgjë. Tani jam ulur këtu edhe kaq, ndoshta bëj ndonjë foto për Instagram, ndoshta jo, ta shojmë. Edhe për të gjithë ju që më ndiqnin, duhet të më bëni patjetër follow në Instagram, do e lejmë këtu. E kam Aurela ja Upi, në duke 2009, 23-2009, por nejse Aurela ja Upi ju del atje. Edhe, kaq, bëni follow atje, sepse jetë shumë foto, jam aktive, story. Tani, ne të vazhdoj me piknikun ton. Gabrieli, pas disa foto, super i lodhur, ushtrir, aty duket se sa i lodhur është. Unë kam me çorapet, atletet, për të bërë foto të bukura. Ja, që jemi duke bërë do me thënë. Jam pak me më shumë energji, po të shoh duke shijuar këtë natyrë të bukur. Nuk e di, ndoshta ju lë fotot që bëra, ose klikoni në Instagram të shikoni. Edhe fotot që bëra sot, po edhe fotot që kam bërë gjatë gjithë kësaj kohe, kur ju s'më keni ndjekur. Le të ham tani se u bëm të përvon. Ja pra, ku nisëm, Gabrieli u vesh, jemi një orë pasi ju kam i lënë. U veshëm dhe një telefon si që tham, edhe tani gati për t'ikur. Bye bye. Gabrieli akoma s'ka ikur. Na qeroj sytë. Gjithë si më mirë që është djelë se po t'ishtë e shite është akoma më keqë. Normal. E, më mirë, djelë s'ash. Nuk e di po është mbyllur apo hapur festa, po në qëfë se është në një gjë këshu kolti me kitare, me këshu do i ki pare. Ose ti jetë shumë zhurëm se nuk e duroj dot. Jo, po e zhurëm da vim. I këti në shpi. E një isha me grip, nuk... Shiko, varet, se unë i përqi shumë gjatë me adrenalin, gjatë me zhurëm. Jo, s'po se ti jetë shumë adrenalin, ose mund t'a jetë mbyllur fare. Se s'kishte shumë njerëz në shpi. Ose mund t'a kemë për fare për dark, se... Kur vajtëm në ishte rreth drek, rreth vap, shumë... Ora trend, dhe cishtë. Ta njështë ora gjasht. Po prap vap është. Do me thënë nuk e di, po vetëm kaq po shkojmë deri tani. Po rrim këtu kohë që rrim gjithmonë, do me thënë edhe është kjo muzika këshu, nuk e di do më kapi copyrighti apo jo. Nga këtu ikëm. Gabrieli thot dhe vemi nga Kalaja. Aurela, për tonë unë Aurela në dojë të qojmë në shpi. Si që duket jam shumë e sëmur jo vetëm se për toj, më dhëm koka. Dojë të qojmë në shpi Aurela, në unë për veti, dojë kina Kalaja, në alisheni, varë nga të kapin këmët, di dalë e një gjirë ndi na... Na i lagje. Gabrieli do dalë, do në stadium i lagje.
duket që Gabrieli do dali, unë jam e lodhur as deri në shtëpi për të vetë, jo më të vetë në këto vende që do thot, po thot Gabrieli të vetë. Erdhë. Do Gabrieli do ikë prapë, po unë do rri këtu se po super vdes. Ja pra dhe ku erdhëm duket dhe nga pamja ime që si jam fare po fare mirë. Më dhëm ko ka më me rrëmand, më flitë super gjumë. Good night. Për shëndetje nga dita e dytë. Si që shikoni, vazhdoj me gripin tim. Edhe lartë punëtorët si për shpiston po punojnë, unë po përpiqem të gjej një moment, kur ata të pushojnë po nuk mundem. Ora tani është 2 dhe unë tani po ha patatin. Do me thënë, diri tani nuk kam grënë, Gabrieli shkoj e bleu një patatin, sepse vajti ora vonë, do me thënë, edhe duhet të hari, se nuk do rri pa ngrënë. Fundja na bleu edhe një çokoladë, ku prap mos më hajt tani, nuk e di po jo ngra me darkë, edhe një konservë. Tani nuk po më hajt, u fryba me atë patatinën, edhe kaq. Deri tani kaq kam bërë, nuk kam bërë asnjë gjë të re. As punë shtëpisë kam bërë, jam super e lodhur, nuk e di pse jam kështu. Nuk e di a ka ndonjë njeri tjetër aty që ndihet kështu si unë, apo është sëmurur si unë, do shta zhviroz, nuk e di mirë. Nëse le të komentojnë që pse ka dhe njeri tjetër që është sëmurur. Unë njerëz, para se të dalë, sepse do dalë për video për ju, do a këtë kam cupcakesin, më falë se nga trova me mitka, çokoladë, u shërova ndje më mirë tani në darë, mora më shumë energji dhe le ta hamë. Pa këtu dhe kërasan me Nutella, edhe do hame do dalin do vishemi. Ja pra dhe ku bëra gati këtë bluzën e mbajta, ndrova vetëm jeanset, edhe ka ishte do me thënë u vesha me dhësa syzat, me dhësa edhe bluzuliku të këmba që ma kini pare ka marrë në Jumbo. Ja. Edhe kaq, do ta liroj pak bluzulikun se kam shtrënguar pak si shumë. Edhe gati për tiku. Hello. Zhurmat të palatin tim vazhdojnë akoma, më sakt një shtëpi si për meje, po bën disa rregullime. Edhe po na çmend, nuk e di se si do e duroj. Po na çmend. Tani do vete në dyqan të blej djath bebe. Se unë jam i bebe vogël. Go. Let's go, më sakt se ka zhgjuar. Dielli është ka dalë do me thënë, vendosëm syzat të na vret, dhe na rrëdhën sytë. Edhe gati për t'i kur. Prap zhurma në palat. Dhe e në orën 4 këtë punëtën. Sa pam TikTok, tani duhet të nisim me punët, sepse i kemi pak rëmu i shpinë, jo pak, po pak si shumë rëmu i shpinë, edhe nuk mundem do të shikoj më këshu, edhe le të regulojmë. Let's go, më ndiqni, më shikoni duke bërë punë mua, edhe po ju e kini rëmu i shpinë, qoni mua aty edhe bëjmë punët bashkë. Let's go. Thank you.
Come on, baby. One more time. Këto ishën dhe punët tani, shkojmë të bëjmë një tjetër. Edhe një lajm tjetër, këta gjithon në të lartë mbaruan për sot, do me thënë. Edhe zhurma na iku. Shqyqyrë, thjesht po vinë të zhurma të vogla, që po mbledhin ato vegla që janë ato edhe kaqë. Hello njerëz, jam bërë gati, jam veshur, kam kapur flokët bisht, si që po shikoni, edhe do dal me disa shoqet e mia dhe me Gabrielin. Kam kapur flokët bisht, kam çuar syza, kam veshur këtë bluzën të zez që është me qershim, edhe kam veshur këtë varsin që vesh gjithmonë, këto pantallonat e shkurtëra, gjithashtu shapka. Do të rregojmë shumë nga poshtë. Gabrieli ka outfitin e djeshëm. Tani dojmë në supermarket të marim do një gjë amit, djath, përtosa, përtos të shikojmë edhe kam për të dhenë edhe një lajmë kërë të vetët e shpia një lajmë një gjë interesante kam për të thënë që ishte shumë e bukur edhe dhe që bleva në supermarket, mendova diçka ndryshe,
që mos të tregoj më çfarë blen në supermarket, se çdo njeri domethën blen për mëngjes, për drekë, për darkë. Edhe pasi ju bëhet pak e mërzitshme, është tjetër kur vjen një herë, domethënë kur vete një herë në Shqipëri dhe ju tregoj çamora, është tjetër që ju tregoj për ditë çamora. Që kështu mos të mërziteni dhe ju dhe mos ju bëhet monoton të shikoni. Të shikoni më falni se jam pak me grip. Të shikoni çdo ditë çamarun, çablejun, s'po ju tregoj se çableva. Po ju thash edhe rrugës që do bija. Tani, si që thash, kam një si gjë të vogël, të bukur për t'ju thënë. Mami im i ku para 3 ditësh në Shqipëri, u shkoi te Gova, po nesër, i ku se një kishte për të marrë një certifikat për letrat, edhe i ku në Shqipëri. Edhe pati edhe në të gjyshrit, edhe qëndroj një ditë të gjyshrit në anë e babit, një ditë të gjyshrit në anë e mamit, edhe do me thëndoj një pak dit atje. Unë i thashtë të mëmite se gjyra që i kësha lënë atje, për si për shumë, kështë një portofoli vogël që e kisha unë, tu s'kam fare portofoli, në kam thënë, që kështë mora atë. Edhe këtu është një, përveç pikturave të mija, këtu kam disa kujtime, edhe të pikturat të mija kam disa kujtime, po këtu kam disa kujtime më të çmuara, kam edhe disa gjëra që i kam bërë vetë kur kam qenë vogël. Për shembull, unë adhuroj muzikën, adhuroj çdo gjë që ka të bëjë me artin. Pikturat kur kam më qenë vogël i kam bajtur aty. Kam bajtur edhe unë kur kam qenë vogël, si që thash, i pëlqeja shumë të reditoja, të bëja poezi, edhe kam shkruar dy fletore me vjersha, me poezi. Edhe nuk e dini që ose jeni kurios të dini, mund të më komentoni dhe ndoshta ju a them, ndoshta ju a lexoj do me thëse, nuk e di shumë njerë. Edhe tjetër, na u bën në shkollë do me thëmë për punët artizanale, edhe unë me nëna në punova këto të papuqet e vogla. Edhe më pëlqyen shumë, edhe i thash mamit edhe një herë te që të kisha edhe kujtim këtu. Pastaj ti kam lënë më të shumë të ato gjërave. Tjetër gjëja më e bukur, të paktën mua më lumturoi shumë, edhe pse një gest i vogël, po flisja me shoqet në telefon, domethënë edhe ato po mblidhnin, po hanin kumbulla. Unë jetoj në një lagje të vogël, të Tepelenës, e cila kam më shumë shtëpi private dhe ka edhe pemë edhe kështu. Domethënë nuk jetoj në pallat tek shtëpia në Tepelenë, se po sjaroj pak si shumë, mos u lodhni. Edhe më kanë sjell një qesk të vogël. Ja kishin dhënë mamit tim, edhe më kanë sjell mua me kumbulla edhe me moll të vogla. Shko mollët. Edhe kumbulla, i kishin bledhur vetë. Shko pak sa gjesti një që është, më lumë të rojë shumë edhe kjo ishte gjeja që thash dhe ju të regoj. Edhe dhe i them edhe këtu te kamera, shumë faleminderit, jeni më të mirat. Këto ishin dhe gjërat që do ju tregoja, që jemi më vonë. Jam shumë e lodhur duke dhe nga sytë. Hello njerëz, si që pat kam filmuar vetëm pak që isha tek ai supermarketi, tek supermarketi, tashtë ai dyqani, më falni, që ka gjërat me 1.20 të gjitha. Edhe kësaj radhe isha me mamin, i thash që është sorry për jastikun aty, po qa të bëjnë. Edhe i thash që ka gjërat me 1.20, tha hajtë shkoj njerë për qejt. Edhe një fakt që kam për të thënë, sa herë që shkoj do me thënë vetë, mamin më thotë, mos prej shumë lek. Se të qaj doja në gjyra koti, blen gjyra koti, sa e që shkoj me mamin, i prishim gjyra të kot, hajta marrë dhe këta, hajta marrë dhe këta. Që këshu kam vendosur tani gjdo supermarket e gjdo gjyra që kam përçkuar, do shkoj me mamin sa aty i marrë më shumë gjyra se që marrë kur jam vetë, se kur jam vetë kam pakatë si kletin, jo po mos prish lek, jo po mos më thëgjë mami, jo po. Që këshu do shkoj me mamin tani e tutje. Nuk e di, ka në një njëri tjetër aty që ndodhe një ta gjë, po mua paktën kjo gjë më ndodhe. Këto gjëra, nuk është të kishim shumë lek me vete, se po të kishim më shumë do mirë, një jam e sigur të këtë. Tani të njësë t'ju atë regoj qamorën.
Si fillim, morëm këto shapkat për mua. Janë numri 39, më duket, ose 40, diçka e tillë. Edhe këto morëm për mua. Janë të bukura, janë për plazh, i morëm, pse jo. Morëm të tjera. Ok. Për Gabrielin, 23-shi. Tjetër, morëm dy palësi këto. Ku janë? Do ta shikojmë se di se ka e kam lënë ato të tjerat ose i ka marrë Gabrielin. Se kishë marrë një palë për babin, një palë për Gabrielin. Tjetër mori mami këtë për pyrun t'i ka luk. E këtu mund në bashkë luk të vogla. Tjetër, të gjitha këto, do me thëmë edhe shapkat edhe të gjitha, ishin 1.20. 1.20 euro. Tjetër, morëm edhe këtë shtrydhsen. Ishte vetëm një ngjyrë që ishte pak e lehtë, pak për shtëpi, domethënë se ishim sa pink kështu. Edhe morëm këtë. Gjithë e mirë që ka kjo është change këtu edhe është domethënë higjienike, se po ishte plastik. Edhe ka edhe një gjë shumë të mirë, domethënë që është shtrydh atë portokallin edhe lëngu hidhet këtu domethënë. Është shumë gjë e mirë. Është edhe si gold për ta pirë. Okej. Okay. Edhe kjo do me thënë, 1.20, tjetër, morëm këtë kovën e vëgël, që edhe varet, duket ka këtë të varqës. Edhe këtë është për kapsa, sepse këtu nuk kemi kutisojmë kapsa, edhe kemi marë këtë. Edhe kjo 1.20, si që thashtë të gjitha këtë 1.20. Edhe tjetër, një gjë për mua ka marë këtë shkëllqyresin, lip gloss, ja shkojnë e pak si është. Provojmë pak. Okej. Okay. Është me shkëlqim edhe me xhita. Ja, si është. Okej, okay, është mirë. Sepse ky që kisha, ja ta marr, që mora në Shqipëri, po më mbaron. Më sakt, ka shumë fare pak, po ky është shumë mirë. Makini pare ka vendosur shumë herë. Këto ishin dhe blerjet, shpresoj t'ju kem pëlqyer. Edhe shkemi më vonë. Për shëndetje të gjithve, tani herdi koha t'ju tregoj një haul edhe një super ndryshim drastik që do i ndodhi Gabrielit. Si fillim do them ndryshim drastik që do bëj Gabrielit e vedetja e ti. Tën tën. Gabrieli do lyej flokët, do i bëj si Luizi. Edhe nuk i bëri atëherë kur ishte Big Brother, po i bëri tani. Kemi marrë këtë furçën dhe këtë tasin për të lyer, për t'ia lyer mami, domethënë, edhe bojën. Ja ka marrë një shumë. Halus. Kemi marrë edhe një? Po së marrë në këtë do marrë që bëshim e bërë. Nise, do marrë me dhe i gjëra të tjera. Tani, t'ju tregoj holin e gjërave që blem. Blejmë një bostan, kishte i gjysëm bostan, për shembull po se ha shumë, edhe e morëm. Morëm një... Qa është kjo? Qa është kjo? Aja është për gjëra pa? Për të larë plakat. Plakat është? Po. Më duket, nuk ishte për robat. Kjo është prapa ajo shampoja për trupin, po më e vogël, më të vogël, se akoma s'na ka mbaruar ajo. Një ark, bira, alfa, ark. Do më thënë ka gjithë të brënda. U në ise. Kjo i gjitha është me amit. Bërë t'i kutë e dhe e në kutë. Në ise. Qumë është që ju kam thënë që bëhet kos. Ti e që bëhet atë. Hash në të kundër të më pëhajt. Kosi bëhet qumë është. Dy kosa. Dy qumë shta. Edhe kosin që da bëjmë qumës. Kosin që da bëjmë qumës. Qumës i që da bëjmë. E ti mërë për në tala. Edhe vaj, këto ishin... Edhe tani do lyhe flokët të unë. Shikojmë lyhe në flokët të Gabrielit.
Po vazhdoj me lyrjen e flok, vetëm e thënë mami me këto gjëra. Ja dhe Gabrieli flokët tani dhe do të ta shikojmë flokët e lyra. Vazhdoj me eksperimentin, lyem Gabrielin. Ka të bardhë. O, direkt të bardhë dhe të prit. Okej. Okay. Tani do shkojmë kur tjetë e përfunduar. Ja si ka dhe ja si doj. Dhe ja si doj ketë. Ja si i ka më sakt Gabrieli flokët. Këte i ka lënë në ngjyrën e ti originale. Dhe rësa këti lartë i ka bërë biondi. Biondi pra biondi. Hello njerës. Mos dita tjetër. Edhe unë do ju tregoj disa gjëra që kam blerë. Punimet si përmesh akoma nuk kanë mbaruar, tani do me thënë është drek edhe po mbledhin ato vegjat e punës edhe nuk do bëjzhurëm shqyqyr dhe kam kohë që të hap kamerën edhe të flasë me ju. Le të nisim me gjërat që kemi marrë në supermarket, pra një supermarket haul. Si fillim nisim me këtë qeskë këtu. Është pak e madhe. Kemi marrë disa patëllxhane. Si quhet të mbushura, po. Domate për gjell. 2. Opa, kët. 2 çeska domate për gjell. Okej, kemi marr speca. Për t'i bërë po prapë edhe këto të mbushura, duken. Janë nga këto që mbushen, domethënë. Tjetër ka marr kungulleshka. Janë këto të vegjlit, ndoshta të skuqur, nuk e di, ndoshta në të mbushura, se dhe kungulleshka të bënë të mbushura. Kjo është e qeska number one, qeska e parë. Iku kjo, vazhdoj me qeskën tjetër. Okej, kjo është qeska tjetër. Dhe qeska tjetër kemë marë akullore në tas, që hedhim sarë të duan do me thëmë. Tjetër, si që thash, janë dy ditë të mbyllura supermarketet, nësi sepse është djelë dhe të djelën janë të mbyllura, nërsa të honën janë të mbyllura sepse janë votimet edhe ndaj dhe mbyllur. Kemë marë një bukë. Kishim marrë dy bukë, po duhet jetë qeska tjetër. Do bëjmë pizza sot, tani. Dhe kemi marrë djathë për pizza. Kjo është i gjirë. Edhe mjell për të bërë pizza. Qeska tjetër mbaroi, vazhdoj me qeskën number 3. Okej, okay, kjo është qeska e tretë. Po prapë bukë, si që ka. Këto e salame të prera, për t'i bërë me vezë, omlet, kështu. Tjetër salam feta, mos ta hap për të bërë atë pizzën që ju thash. Kjo është maja. Maja? Po, kjo është maja për bukë. Kjo pjetra, po, do më thënë, janë salator. Të gjitha këto vërën rreth 30 euro. Ky është edhe haul-i, shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Si jemi në videon e radhës, ju